Shumë agronë, po pra, si që është, edhe, si që është paralajmëru, pra, përgatitjet profesionale të kuadrave kërkojnë përputhje me nevojat e tregut. Ndonë se Kosova është vend i vogël dhe ka vështirë pra të bëjë joshja, sidomos të investitorëve të mëdhenj, megjithatë përgatitja e kuadrove njerëzore mund të jetë një prej faktorëve që mund të josh në këtë drejtim. Shumë programe ndërkombëtare të edukimit në Kosovë u ndihmojnë të rinjve të Kosovës që të kenë të arrin përgatitje profesionale në fusha specifike. Një prej programeve që u ndihmon, pra i ndihmon Kosovës në zhvillimin apo në arritjen e vlera profesionale është edhe programi Heras Plus, i cili është i bashkëfinancuar nga Agjencia Austriake për Zhvillim dhe Ministria e Arsimit e Kosovës. Dhe pikërisht për këto tema, pra për aftësimin profesional, për përputhjen e përgatitjeve profesionale me nevojat e tregut. Dhe për programin Heras do flasim me zëvendës ministrin e Arsimit, zotin Dugagjin Popovci, dhe udhëhesin e programit Heras Plus, zotin Aqem Emurli. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Knasia që t'ju kem këtu, pra për të folë për një temë mjaftë të rëndësishme që nuk është që së është diskutu, mirë po gjithmonë kërkan pra një ndërhyrje shtesë për të mundur t'ju përputhëm atyre kërkesave tregu. Dhe do doja të filloj me ju zë të zëvendës minister, pra objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm kërkojnë përgatitje të programeve të cilat, programeve studimore të cilat me tojnë t'ju përputhën nevojave tregu. Dhe sigurisht që kjo kërka një, pra një bashkëpunim mes hisedarve për pra ministrisë, universiteteve dhe vetë tregut punës. Sa pritet pra që qeveria juaj të ketë një qasit të tilë, pra që të ketë një bashkërendim të gjitha këtyre, hisedarve, pra që pastaj ajo që ka ata studentët që dalin nga universitetet të jenë, si më thonë, të aftë dhe të përputhen me nevojat e tregut. Po, ju keni të drejtë, kjo është në objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, është edhe në thelbin e procesit të Bolonjës, se punësueshmëria duhet jetë njëra nga shtyllat me rastin e krijimit të programeve të reja. Ajo që i takon shtetit është të bëj koordinimin në mes të hisedarve, pra në radhë të parë të siguroj të dhëna të cilat janë valide për nevojat e tregut të punës, në mënyrë që institucionet arsimore, në këtë rast institucionet e arsimit të lartë, të kenë të qartë se ku duhet të t'i vënë përparësitë e tyre me rastin e përgatitjes së programeve. Pastaj, ato duhet të kenë një komunikim me pundënësit, me industrinë, shpeshere thuhet, dhe për këtë arsye në institucionet e arsimit lartë praktikohet, krijohen të ashtu quajturat borde industriale, të cilat e japin atë informacionin relevant se çfarë lloj shkatësish ju nevojiten pundënësve. Kjo bëhet edhe duke i krahasuar programet me programet jashtë vendit, dhe mekanizmi tjetër që i qëndron në dispozicion shtetit është akreditimi. Pra me rastin e akreditimit të programeve, gjithsesi merret parasysh edhe ndërlidhja e tyre me tregun e punës dhe vlerësohet punësueshmëria e të diplomuarve. Me këtë rast duhet ta dim se një numër i programeve, t'i quaj ashtu më klasike, më tradicionale, nuk janë me do e mos të lidhur ngushtë me tregun e punës, pra janë disa programe studimore të cilat në çdo shoqëri ofrohen nga universitetet, pavarësisht nga ajo se nuk ndërlidhen drejt për drejt, mirë po ajo shumica e programeve vërtet duhet të jenë të ndërlidhura. E tani, çfarë do të ndërmerë qeveria këtu? Sigurisht që spari do të shohim se ku kemi të quaj ashtu tepric të studentve në fushat për të cilat tani më ekziston, respektivisht është një numër i konsiderueshëm i të papunëve. Analizat e para tregojnë se fushat më kritike në këtë aspekt janë fusha e studimeve të drejtësisë, të ekonomisë dhe të edukimit, ku vërtet kemi një numër më të madh të punësuarve. Për shembull, vetëm në sektorin të papunëve, vetëm në sektorin publik ne i kemi 5 fakultete juridike dhe 5 fakultete ekonomike. E të mos flasë për institucionet e ngjashme që ofrojnë programe në nivelin e kolegjeve private, pra duhet të shihet dhe ky numër të racionalizohet,
ose të paktën të racionalizohet numri I studentëve të cilët pranohen në sektorin publik, sepse këtu ka kontroll shteti, në mënyrë që ne vetë të mos krijojmë kështu të them ashtu papunësi strukturore. Pra, është një gjë që pjesërisht mund të fillohet nga viti shkollor vijues, mirë po kështu efekte më të mira do të ketë nga viti akademik tjetër, kur të bëhen edhe disa analiza më të thelluara të tregut të punës dhe kur të kemi mundësi të zhvillojmë një dialog të mirë fillt me institucionet e arsimit të lartë që edhe ato të fillojnë dhe të t'i përshtasin programet e veta nevojave të tregut. Dhe sa do të ketë pra inkurajim të institucioneve të edukative të larta që të jenë më inovativ, pra të sjellin risi të cilat pastaj përputhen edhe me nevojat e tregut dhe mund të kontribuojnë edhe në këtë aspekt dhe I përmbledhet pra përmendët ju shumë aspekte pra që ta zëm në fushat të caktuara, kemi një numër të konsiderueshëm të diplomuarve të cilët ngelen jashtë për tregu të punës ose përfundojnë duke kry punë të tjera për të cilat nuk janë specializu. Pra sa do të ketë një farë inkurajimi gjatë procesit të akreditimit që vetë universitetet, vetë kolegjit të jenë më ofruës dhe më konkurent në shta? Kjo tani më është e përfshirë në standardet e vlerësimit të cilësisë dhe është një aspekt I cili vlerësohet, mirë po gjithnjë mund të sofistikohet dhe besoj që gjatë viteve në vijim kjo edhe do të bëhet, të shihet për shembull ata të diplomuar që punësohen në profesionin e vetë apo punësohen në ndonjë punë për të cilën ai klasifikim nuk ju nevojitet. Kjo bëhet me të ashtu quajturat studime gjurmuese ose në gjuhën angleze tracer studies, prej të cilave ne kemi pasur shumë pak në Kosovë deri tani, dhe përmes këtyre studimeve mund vihet në përfundim thjesht prej programeve të caktuara sa po arrin të punësohen studentët. Dhe besoj se e gjithë kjo do të jep pastaj informacion relevant që këto programe të rishikohen, mendoj që do të jetë në interesin e vetë institucioneve të arsimit lartë ta bëjnë një gjë të tillë, sepse kur komunikohet që studentët prej një programi po gjejnë punë, atëherë me siguri që ai program do të bëhet më I kërkuar edhe nga ana e të rinjve, pra thjesht do të jetë në interesin më të mirë të tyre. Siç është rasti I ICT-s ose I TIC-ut, pra teknologjisë së informacionit që në viteve të fundit ka ardhur shumë në shprehje dhe duket që nuk pavarësisht që është I vështirë, megjithatë kërkesa është rrit paktën nga informatat nga veti fakulteti që vjen. Ne kemi fusha ku na mungojnë njerëz, siç është fusha e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit dhe ku vërtet duhet të inkurajohen të rritë dhe të rejat që t'i regjistrojnë programet, pastaj e njëjta gjë vlen për shkencat e natyrës, për shkencat tjera teknike, për bujqësinë e kështu me radhë. Nuk dua të dekurajoj askë që dëshiron të studiojë ndonjë drejtim tjetër, po I përmendi vetëm disa të tilla për cilat ka kërkesë relativisht të madhe në tregun e punës dhe në disa prej këtyre fushave tregu është goxhë I globalizuar, pra dikush që përfundon TIC-un për shembull, fare let mund të gjej punë edhe jashtë vendit, duke mos e ndruar vendbanimin, pra duke punuar nga shtëpia ose në ndonjë përfaqësi të ndonjë kompanie ndërkombëtare që ndodhet në Kosovë. Dhe sigurisht që do të thotë adaptimi me këto nevojat e tregut, përshtatja me ato kriteret që vendosen në standardet evropiane, kërkon edhe ndihmes nga programet e huaja. Dhe një prej tyre pra e përmenda që është programi Heras Plus, I cili e ofron pra ndihmes për institucionet e Kosovës në tri nivele, apo I ka tri komponenta, pra e ka nivelin ministror, duke I ofruar mashtit asistencë pra në krijimin e politikave të cilat janë në përputhje me standardet evropiane, gjithashtu universiteteve u ndihmon në rritjen e konkurrueshmërisë, pra të jenë më konkurues në treg dhe gjithashtu e ka edhe aspektin kërkimor që ofron bursa për pulumtuesit e rinj. Dhe ju, zoti Emurli, ju e udhëheqni pra këtë program. Cilat janë, ndoshta është herët bëhet pyetja se cilat janë ato arritjet e para të prekshme me që programi ka filluar së voni pra të aplikohet në Kosovë, megjithatë besoj që tani më
i është vrejtë që diçka në teren është vendosur një farë, si temi, kahje tjetër e... Po, faleminderit shumë, është kënaqësi që jem këtu me ju edhe me zëvendës ministrin, edhe është një sfidë shumë e madhe para neve, por atë që e tha zëvendës ministri, ne veç mundohemi që ta operacionalizojmë, edhe që qëmë se si të sjedhin praktika tjera ndërkomtare, po sa qërisht austriake, për arsye se finansohet nga Agjencioni për Zhvillim Austriak, edhe çdo gjë që ka të bëjë me projektin tonë, me programin tonë, është ndërlidhur shumë gushtë me përvojat austriake. Edhe në këtë rast atje funksionojnë gjërat pak më mirë, për arsye se këto sfida që i ka Kosova tani, në Austri kanë kaluar goxha më herët, edhe kjo na bën na vendon një pozitë shumë më komforte si projekt, që bashkëpunim me ministrin ti krijojmë disa politika më të qëndrueshme, ti ndihmojmë në fakt Kosovën edhe ministrin që këto politika pastaj të absorbohen apo të realizohen më mirë në nivele të ndryshme. Është e vërtet, ne jemi të pozicionuar dhe intervenimi jonë është funksionon apo ka disa nivele, në atë aspektin qendror me Ministrinë e Arsimit, gjithashtu edhe me Agjencionin për Akreditim Kosovar, kurse në nivelin universitar jemi shumë afër, bashkëpunim shumë gusht me gjitha universitetet publike. Projekti jonë nuk i inkuadron universitetet private, por veç universitetet publike. Në këtë rast do doja ta theksoj aspektin e ngritjes e kapaciteteve të universiteteve publike që tjenë në hap me politikat ndërkombëtare. Në këtë rast gjithsesi ka shumë elemente, besoj se do të bisedojmë edhe gjatë bisedës, por çka është rëndësishme është një kenë një strategji të qëndrueshme. Më thënë, me projektin tonë, ne mundohemi që t'i ndihmojmë universitetet publike që t'i revidojnë strategjitë të tyre, punësueshmëria është shumë e rëndësishme, që t'i afrojnë më afër industrinë, që t'i afrojnë më afër sektorin privat, studentët të jenë të aftë, të dinë se për çfarë studojnë edhe çfarë aftësi dhe marrën me programet e tyre, dhe në fund niveli research apo hulumtimeve shkencore që ne mundohemi në përmjet granteve dhe instrumenteve të ndryshme që ti mundësojmë gjitha ato që kanë prirje akademike në aspektin e hulumtimeve shkencore të marrën bursat të ndryshme të shkojnë në Austri edhe pasaj të këthejnë këtu në Kosovë me i shpërnda apo me i përcjellë praktikat e tjera. Dhe më thonë, është një program që intervenon top-down, dhe më thonë nga lartë poshtë, po gjithashtu edhe bottom-up nga poshtë lartë, edhe sa i përket rezultateve është diçka që të duhet të presim, për arsye se projekti jonë është ka një qëllim që në afat gjatë sistemi në arsimin e lartë funksionoj dhe tjetë më i konsoliduar. Jemi shumë optimist se e bëjmë gjën e dur, për më tepër se projekti jonë Heras Plus është një vazhdimësi e projektit të më pashëm Heras, që ka qenë 3 vjeçar, edhe ku rezultatet kanë qenë shumë të qasme, shumë evidente, duke filluar nga politika, nga udhëzimet administrative, nga ligjet e ndryshme, nga instrumentet që kanë bërë me inovacion në atë që e ceketoj dhe ju, kështu që kjo e përmbush gradualisht atë boshllokun e instrumenteve që ka ekzistuar këtu në Kosovë, por me një kaje shumë të drejt për drejt dhe të sigurt për të ardhme. Dhe përveç kësaj, dhe thot ndihmon edhe në ngritjen e standardeve dhe nëse kthehemi mbrapa dhe të mendojmë dhe thot se ku qëndron Kosova në aspektin e antarësimit në organizata ndërkombëtare, organizata evropiane, dihet pra që kemi marrë disa penalti së fundmi, pra duke u larguar nga ENKA, nga HR, është pytjet që dhe adresojt të këte dy, po fillimisht dhe thot në intereson se programet të tila sa ndihmojmë pra që të ngritën standardet në mënyrë që të mund të ri antarësohemi në këto organizata që janë mjaftë të rëndësishme. Pastaj edhe nga ju doja të dëgjoj zotë zëvendës ministrë. Po, është shumë e vërtet. Dhe më thënë, momentin që një projekt si është joni që ndërlidhet me çështjet e standardeve është përsëri një pozitë shumë më komforte. Ne me Agjencionin për Akreditim Kosovar kemi një memorandum për bashkëpunim që pikat kryesore janë të adresoj rekomandimet e ENQA, European Network Quality Assurance, edhe këtë gjë jemi duke e bërë,
edhe për s'pari herë në bashkëpunim me Ministrinë dhe gjithashtu edhe me Agjencionin për Akreditim, bëjmë revidimin e standardeve, apo ne ndihmojmë procesin e revidimit të standardeve për s'pari herë. Çka do të thotë kjo? Gjithë ajo çka ka munguar më herët, besoj se do duhet të adresohet. Është një intervenim që do të zgjatë 2 vite apo 3 vite, edhe aspektet evropiane, aspektet research apo hulumtimeve shkencore, inovacionit, shkencave të aplikuara gjithashtu, do të adresohen në përmjet të revidimit të standardeve. Kjo është një gjë e mirë që do ndodhë këtu në Kosovë, edhe besojmë se ka fundi vitit të arshëm, Kosova do të balafaqohet me një realitet krejtësisht të ndryshe, me standarde krejtësisht të reja, edhe punësueshmëria apo employability, si thuhet me terminologjinë evropiane të projektit tonë, do të jetë me një nivel krejtësisht më të avancuar. Edhe unë besoj se Kosova veç realizimin e standardeve për të akreditimit ka qenë një pozitë shumë të mirë. Atë që e cekë këtë ju si penalti, gjithsesi është diçka që ne si projekt të merremi jashtëzakonisht të mirë, edhe besoj se deri në fund të projektit tonë, që është në maj 2023, gjitha standardet apo gjitha rekomandimet të ENQAS dhe HR-it do të realizohen me sukses. Zote Zëvendës Minister, pra riantarësimi në këto institucione apo organizate nuk është që është proces mjafti thjesht, po me gjitha të është mjafti nevojshëm dhe besoj që Ministria e ka në prioritetet e veta. Cilat janë ata hapat e parë që po e mendoni të ndërmerje dhe sa janë gjasa që Kosova të rikthehet në këto institucione në një afat shumë të shpejt? Ne duhet të rikujtojmë njëherë si është përjashtuar Kosova për këtyre institucione, pra në vitin 2017 kemi pas një ndërhyrje të vrasht politike në punën e agjencisë dhe si rezultat i asaj në vitin 2018 në fillim Kosova është përjashtuar nga ekuari së pari. Pastaj ENQA ka filluar këtë e ka orientuar vëmendjen nga agjencia jonë dhe në vlerësimin e parë që ka ardhur nga ENQA përveç çështjes së ndërhyrjes politike janë gjetë edhe shumë mangësi të tjera në cilësinë e raporteve të ekspertëve, pastaj në kapacitetin e agjencisë, e cila ka një numër jashtëzakonisht të vogël të punonjësve, dhe adresimi i këtyre, si them ashtu, rekomandimeve të ENQA-s nuk është aspak punë e thjeshtë. Pra, nuk është vetëm të hiqet dorë nga ndërhyrja politike, por është edhe të forcohet agjencia në mënyrë që të mund të ushtroj rolin e vetë në formë krejtësisht të pavarur. Pra, një element të është që agencia duhet të ashtoj numrin e stafit. Dhe me thënë, këtë vetë, sa di unë planifikohet të shtohën 10 antarë të stafit në agenci, të cilët do të mund të monitorojnë punën në institucionet e akredituara gjë e cila në mas të madhe ka munguar deri tani. Pastaj, agencia duhet të bëj raporte vjetore të gjendjes së në arsimin dhe lartë gjëtë të cilën nuk e ka bërë deri tani. Agencia duhet kujdeset që raportet e ekspertve të jenë më cilësore nga ato që kanë qenë deri tani dhe për këtë përsëri kthehemi të stafi se duhet ketë kushti lexoj ato raporte, t'ju bëj vërejtje ekspertve, e kështu me radhë. Pra janë disa hapa të cilat duhet të ndërmiren në mënyrë që ti përmbushim këto standardet e ENQA-s dhe pastaj të riaplikojmë edhe njëherë në ENQA e pastaj pas ripranimit, por shpresoj në ENQA të aplikojmë edhe për ekuar se zakonisht këto janë të ndërlidhura në mesveti. Nuk është ndonjë them ashtu konfori i madh nëse e themi që vitin e kaluar nga ENQA është përjashtuar edhe Agjencia e Serbisë. Jo për shkak ndërhyrjeve politike, po për shkak të po ashtu cilësisë së dobët të raporteve. Pra ENQA i ka ngrit pak standardet e veta, i ka ngrit standardet dhe natyrisht ne duhet ta përcjellim tani ENQA-n në ngritje të standardeve. Dhe besoj se kjo do të jetë shumë e dobishme për sistemin tonë të arsimit, sepse në këtë formë vërtet nuk do të lejohet akreditimi i programeve të cilat nuk i plotësojnë kushtet, për ndryshe nuk do të mund të kthehemi në ENQA nëse bëjmë gjërat të tila, e nga ana tjetër rikthimi në ENQA na jep një siguri që nuk do të ketë ndërhyrje politike, sepse kur jemi në një organizëm evropian i cili na monitoron, atëherë me siguri që edhe politika do të sillet më ndryshe në raport me
agjensinë, duke filluar prej kësaj qeverie e deri te qeveritë që do të vinë në të ardhmen. Do të thonë, do të jetë thjesht një kulturë e re e akreditimit në arsimin e lartë të Kosovës që duhet ta ndërtojmë gjatë 5-6 viteve të ardhme. Mos haroj, është në proces ligji i veçantë për agjensinë e akreditimit. Ne jemi ndër shtetet e pakta në Evropë që ka ligj të veçantë për agjensinë e akreditimit dhe me programin legislativ të qeverisë parashihet që ky ligj si vjet t'i dërgohet kuvendit, tani janë duke u bërë rishikimet e tij. Puna është bërë, puna më e madhe gjatë vitit të kaluar, po finalizohet dhe i dërgohet kuvendit, kështu që agjencia fiton edhe një element tjetër të vetësisë krahas këtyre elementeve që i përmenda. Dhe besoj që këtu ka një ndërlidhje dhe bashkëpunim edhe me programe siç është Heras Plus, dihet pra ju që edhe vetë programin e keni ndërtuar në bashkërendim me vetë ministrin. Sa pritet pra që jepni kontribut edhe në këtë aspekt, pra me qënë se ndihmani edhe në krijimin e politikave që janë në përputhje me standardet evropiane? Po, është e vërtet. Fillimisht, para se me ardhë deri te faza e ligjit, ne në bashkëpunim me ministrinë, në bashkëpunim me agjencinë për akreditim, kemi ndihmuar me ekspertizë lokale dhe ndërkombëtare koncept dokumentin për ligjin në fjalë. Edhe gjatë draftimit të ligjit, ne kemi qenë si projekt udhëheqës, ku e kemi ndihmu përsëri ministrin me sjell ekspertiz ajo që ka munguar. Unë besoj se ka goxha mjaftë një uri dhe ekspertiz këtu në institucionet kosovare, por gjithmonë si projekti jo ne kemi atë lirin ton që të sjellim edhe ekspertiz ndërkombëtare, kryesisht nga Austria. Edhe ligji në fjalë që tha edhe zëvendës ministri është goxha i plotësuar. Unë kam qenë pjesë e grupit të punës që ka përgatitur ligjin, është goxha i avancuar. Edhe gjithsesi debati ka qenë atë ketë Kosova një ligj të veçantë apo jo. Besoj se atë momentum e ka të kaluar, por çka është me rëndësi është se ligji ka përmbledhë edhe shumë praktikat mira që kanë funksionuar këtu në Kosovë. Duke filluar nga udhëzimet administrative, nga procesi i monitorimit, nga shumë gjëra që kanë qenë të shpërndara si çështje legjislative në për disa udhëzime administrative, edhe në ligjin për arsimin e lartë që besoj se është në proces të revidimit të sipër. Kështu që projekti jonë ngelet i përkushtuar, është një partner strategjik i Ministrisë dhe Agjencioni për Akreditim, që çdo herë që kur ka nevoj, do duhet të kiqemi edhe të sjedhim atë që i mungon, dhe më thonë, grupit të punës apo edhe Ministrisë. Edhe atë që i thatë edhe në fillim, ne jemi edhe projekti i bashkëfinansuar nga Qeveria e Kosovës, kjo na bën edhe ma vigilent edhe ma si të hapur, edhe jemi ma dinamik si projekt, kështu që besojmë se derisa të sjellet ki projekt do të jemi krap për krap me ministrinë edhe me isedarët tjerë, që të jetë një ligj që do të stimuloj më te për gjitha aspektet që i folëm deri tani. Dhe besoj që do të adresoj edhe këtë çështjen e pra përmbushjes e nevojave të tregut, pra që të rritën kërkesat në raport me institucionet edukative që të jenë më inovativ, pra të sillin risi në treg, të mos jenë programe klasike, si që ka qenë, do më thonë, variacioni ka munguar dheri më tani, dhe duke qenë që edhe fusha shkencore, po ndihmohet pra që të kemi përgaditje shkencore, pra sepse nuk është që mundesh me kriju programe pa pas kuadrë. Pa dyshim, akreditimi është një vull e cilësisë në gjithë botën. Dhe kur shteti ose autoriteti i pavarur, se që është rasti tek ne, garanton për cilësinë e një programi, atëherë ne duhet jemi të sigurt se ai program ka kuadër akademik të kualifikuar, se ai program prodhon, si them ashtu, të diplomuar që janë të punësueshëm në tregun e punës, dhe kjo çështje pastaj ndërlidhet me këto standarde ndërkombëtare dhe me kërkesat e ENKA-s, pa asnjë dyshim. Edhe një herë por i kujtoj, ENKA, një ndër vërejtjet kryesore, ka pas cilësinë jo të mirë të raporteve të vlerësimit që janë bërë nga ekspertët. Domethënë, që ekspertët në të ardhmen, nëse duam t'i përmbushim këto, duhet t'i shohin më me kujdes këto programe dhe kualifikimin e stafit, përmbushjen e gjitha kushteve tjera, në mënyrë që herën tjetër të mos marrim vërejtje të kësaj natyre. Dhe besoj që nëse ne e arrim një gjë të tillë, që t'i implementojmë këto rekomandime, atëherë sigurisht që kjo do të reflektohet edhe në, them ashtu, bashkërendimin më të mirë të programeve me
nevojat e tregut të punës. Zoti Popovsi, zoti Emuli, faleminderit shumë, kishte koha që e kishim të rezervuar për këtë intervistë. Besoj që atë pjesë substanciale e vetëm e mbulum, sigurisht që është temë që don diskutim dhe debat dhe që në mënyrë që ti mund të shtym gjërat përpara në mënyrë më të shpejtë, besoj. Faleminderit shumë që gjetë. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit për ftesën. Pra, shikues të nderuar, kemi qenë në bashkëbisedim me zëvendës ministrin e arsimit, zotin Dugagjin Popovsi, dhe udhëhesin e programit Heras Plus, zotin Aqim Emurli, me të cilët kemi folur për përgatitjet profesionale të cilat përmbushin nevojat e tregut dhe nevojën pra që Kosova të përmbush standardet për të rikthyer në ENKA dhe në HR, institucione mjaftë të rëndësishme pra që e rrisin cilësin. Në vazhdim një blok marketingu dhe më pas vazhdojmë me tjetër pjesë të emisionit. Qëndroni me ne.